shtëpia kulturës në fshatin Hoxhë të qytetit Thuja që është e demoluar, një shtëpi e kulturës që është nisë dikun para më shumë se 10 viteve, është realisht ajo kanë përfunduar punimet në atë shtëpi kulturës, mirë po duke mos u funksionalizuar objektin në përgjithësi, pastaj kanë shkaktuar probleme dhe pasojat e tjera që shtëpia kulturës në Hoxhë të qytetit Thuja që është ka qenë tërësisht e demoluar. Duke parasysh kërkesën e banorëve për rifunksionalizimin e qendrës kulturore në Hoxhë të qytetit, kemi marrë veprime të duhura si drejtori dhe si komunë e Prizrenit dhe realisht kemi ndjekur procedura tenderuese që nga muaj i shkurt. Mirë po për arsye që lënda ka shkuar në OSHP për herë të dytë, tani na është kthy, janë bën vlerësimi i lëndës, do të thonë vlerësimi i tenderëve dhe është shpall fituesi në i cili do të fillojnë punimet dhe brenda kësaj jave fillojnë punimet në qendrën kulturore në Hoxhë të qytetit. Por uroj dhe shpresoj që brenda vitit 2025 shtëpia kulturës në Hoxhë të nshohet në dispozicion për komunitetin dhe artistik dhe banorët e Hoxhës së qytetit. Është një objekt kogja i demoluar, do një punë jashtëzakonisht e madhe për të investuar, mirë po ne si drejtori tani më jemi të përgatitur dhe kemi të gjitha mjetet dhe po urojmë dhe shpresojmë që kompania e cila e ka fituar tenderin të jetë kompani serioze dhe të përmbahet planit i cili është nshkruar në kuadër të drejtorisë dhe menaxherit kontratës brenda drejtorisë. Dhe po uroj që viti 2025 të nshohet në punë shtëpia kulturës në Hoxhë të qytetit.